Edhe sot askush nga qeveria nuk e thot sakt nëse ka apo jo vendim për mbylljen e kolegjit Jahja Kemal. Vendim ky që nëse është marrë duhet të firmoset nga ministri i Arsimit. Pak ditë para mbledhjes me dyert të mbyllura në qeveri për të diskutuar informacione të tipit i klasifikuar, Inspektorati për Arsim ka hetuar kushtet e shkollave Jahja Kemal, madje duke i vlerësuar me notën më të lartë 4. Aktualisht ligji për Arsim të mesëm parashikon se qeveria mund të konfiskojë leje një shkolle vetëm me propozim të Ministrisë së Arsimit. Personi i përgjegjës për marrëdhënie me publikun në këtë institucion Surja Tau kumtoi përmes telefonit se Ministria e Arsimit deri tani ka uzuar këtë institucion që të vazhdojë punën e tij sikurse deri më tani. Vet Tau konfirmoi se javë më parë Inspektorati për Arsim kishte mbikëqyrur kushtet në kolegjin Jahja Kemal dhe i kishte vlerësuar me notën 4.0. Mbeten të paqarta tani deklaratat e Çafkovit, dy ditë më parë se qeveria po kërkon modalitete juridike se si të mbyllet kolegji Jahja Kemal, si pjesë e zinxhirit feto të klerikut Fethullah Gülen. Ne japim mbështetje të fortë institucioneve legjitime në Republikën e Turqisë. Kjo do të thotë se po kërkohen mekanizma juridik si të japim mbështetje politikës qeveritare në Turqi, deklaroi kohë më parë Mitko Çafkov, ministër i Brendshëm. Çafkov gjithsesi nuk përmendi faktin se pikërisht degët e reja lokale të kësaj shkolle kanë qenë përuruar nga vetë bashkëpushtetarët e tij, duke u cilësuar si një nga institucionet arsimore më shembullore në vend. Nuk kemi kurfar lidhje me imamin Fethullah Gülen, kështu reagojnë kryesitë më shumë kompanive në vend që u gjetën në listën e agjencisë turke Anadolia, sipas së cilës ato rrezikojnë mbylljen. Në këtë listë është edhe gazeta Zaman. Nga kjo gazetë thonë se përveç që nuk kanë lidhje me sulmet, gjithashtu nuk kanë asnjë lidhje me gazetën turke me këtë emër. Akuzat e këtilla i hodhën poshtë edhe nga agjencia turistike Başak, që tashmë 10 vite funksionon në vendin tonë. Thonë se ndjen keqardhje për ngjarjet në Turqi, por se pohimet e këtilla të pabaza të agjencisë Anadolia vetëm se i prishin imazhin e tyre. Paralajmërojmë se për këtë do të kërkojmë një epilog gjyqësor dhe përderisa në vend është e hapur çështja nëse pushteti do të fillojë të mbyllë kompani. Presidenti Gjorgj Ivanov javën e kaluar ishte në vizitë presidenti Recep Tayyip Erdogan. Ai mori pjesë në hapjen e urës së re në Bosfor, por mungoi informata nëse është biseduar për kërkesën rreth mbylljes së kompanive në vend që të konsiderohet këtë lidhje me Gülenin.